Radio Një ju prezanton ciklin e temave Mos u trishto. Ndalu me mua. Mos ri i trishtuar se dje provove pikëllimin, por s'të solli dobi. Ytë birë për sëriti vitin, e t'ju brengose dhe ule kokën pran halëv. A e ndryshove gjendjen me hidërimin që mbajte? Të vdiq prindi, mbete pa baba, i shqetësuar der dhe lotët pa ju ndalur. Mos vallë lotë ju të ngjalli për sëri në këtë dynja? Humbe në tregti pasurin, rije i lodhur dhe ushqeje mërzin. Ky qëndrimi yti, ati shëndroj humbjet në fitim. Mos u piklo, se kështu u dëshpërove kur të goditi një fatkeqësi, e nga një u bën dy. U hidhërove dhe përjetove rastet e rënda nga skamja, por s'u bëre i pasur. Mbete me ofshamët dhe mlefet e kota. U preke nga fjalët e armikut tënd dhe ndihmove dhe më tepër të flasë kundër teje. U shqetësove nga një ngjarje që mendoje se do të ndodhë, por ajo s'u bë. Mos u pikëllose edhe në pallatin mbretëror, sikur të jetosh, nuk do ta gjesh rehatin dhe kënaqësinë shpirtërore. Edhe nëse ke pasuri të madhe, i njohur je me famë, e kotë është kjo për ty, se vuajtjet ta humbën shpresën që të mban të gjallë. Mos u pikëllo, se pikëllimi ujin e ëmbël të ftohtë ta bën të idhët e të ngrohtë. Trëndafilin e shndron në ferr, kopshtin në thatësi të shkret dhe jetën në burg të rrept. Mos u pikëllo për derisa ke fen islame që në të beson. Ke shtëpinë që në të banon, ke ushqimin që me të jeton, ke ujin e ftohtë që etjen kalon, ke teshat mira që trupin mbulon, ke grua të ndershme që shpirtin ta qetëson. Përse pra pikëllimin se të bon? Mirësia dhe begatia e dhëmbjes. Nuk janë dhimbjet gjithmonë të urryera dhe ato që sjellin gjithmonë mjerime e të këqija. Ndodh nga një herë që robi të jetojë në dhimbje e të ketë dobi. Me të vërtet, lutja e nxehtë vjen me dhimbjet. Adhurim të vërtet sheh atëherë kur të shoqëron dhimbje. Dhimbjet e nxënësit në kohën e lypjes së diturisë dhe arritjes së saj, durimi të vështirësive të rrepta gjatë kohës së përpjekjeve, bëjnë që ai ta korë frytin e famës, si një dietar i fortë e i rrallë, nga se u dogj në fillim e ndriçoi në mbari. Dhimbjet e poetit dhe vuajtjet e tij kur nëpërmjet rreshtave të thurur i thotë, prodhoi një kulturë të bujshme. Gjithashtu edhe vuajtjet e një shkrimtari nxjerrin vepra të gjalla, e tërheqëse që janë të mbushura plot këshilla e shembuj, mësime e përkujtim. Nxënësi që jetoi pa fije shqetësimi dhe aktiviteti pranë bankave, e as që e lodhi trurin pranë librave, mbetet gjithmonë marginal, përtac dhe i panjohur. Po ashtu edhe një poet i cili nuk njohu dhimbjet, e as u ashijoi i thësin, vetëm se hum kohën në poezitë e tij, se fjalët i mbeten shumë të lira si një zbrazëtir e fluskave të shkumës së detit që në fund humbin dhe shuhen. Mbeten të tilla se fjalët nuk dolën nga muskujt e zemrës, por vetëm nga maja e gjuhës. Shembull më të lartë dhe të ngritur kemi jetën e besimtarëve të parë, të cilët e përjetuan mëngjesin e misionit, rilindjen e umetit, fillimin e shpalljes. Ata që kishin besimin më të madh, zemrat pastra, fjalë të vërteta dhe dituri të thella, ishin të tillë nga se përjetuan dhimbjet dhe vuajtjet më të vështira. Uri, skamje e varfëri, dëbim, përbuzje, dhimbje, ndarje e izolim. Ata përjetuan ndarje zemrësh, largim ëndjesh, dhimbje plagësh, vrasje, dhunë e masakrime. Por përsëri mbeten më të vërtet shembuj legjendar. Pakicë zgjedh, shembulltyre pastërtisë, simbole të virtyteve të larta, sakrifikues të mëdhenj. Nuk ishte me vend për banorët e Medinës, e as për atyre që ishin rreth tyre nga beduinët, të ngelin pashkuar pas të dërguarit të Allahut, e as si kursejnë vetët e tyre ndaj vetës ti, pejgamberit. Nuk ishte me vend nga se ata si godet as etja, as lodhja, as uria kur janë në rrugën e Allahut, dhe nuk shkelin do një vend
që i hidhëron jo besimtarët, dhe nuk arrin kundër armikut, çka do qoftë, vetëm se të gjitha ato do të evidentohen si vepër e mirë. Allahu sua humb shpërblimin vepër mirëve. Në jetën e kësaj bote hasim në njerëz të cilët, në momentin më të vështirë, dhanë rezultatet më të shkëlqyeshme. Nga shkaqet e dhimbjeve të rënda, njëri nga ata ishte poeti En-Nabiga, i cili që kërcënuar me vdekje nga mbreti Numan ibn Mundhir, gjë që e shtyu të thurë të këtë poezi. Ti je si dielli e mbretrit si yjet, po u shfaqe para tyre, gjurmë yjesh nuk shihen. Dhe si shembulli i këtij kemi shumë të tjerë të cilët u dalluan në jetën e kësaj bote për shkak të dhimbjeve. Atëhere pra mos u frikso nga dhimbjet e as nga vuajtjet, se ndoshta është fuqi për ty dhe kënaqësi deri në një kohë caktuar, nga se nëse jeton zemërcoptuar e shpirtdjegur, je më i butë, më i mprekt, më i ndjeshëm, se sa të jetosh i pa interesuar dhe shpirt ngushtë. Por Allahu nuk e pëlqeu ngritjen e tyre, nda i zmbrapsi, dhe u është thënë, rini me të paaftët. Këtu po të kujtoj luftëtarin dhe poetin islam që jetoi në dhimbje, vuajtje e ndarje. Këto fjali tha në momentin e frymës fundit. A i është Malik ibn e Rejb. Duke dhe në frym, a i tha këto fjali. A nuk më pe kur dhash të humburën e mora të drejtën? Ju bashkangjita ushtrisë e ibn Afanit dhe eca të përpjetën? Ah, sa e mirë isha jo ditë kur me dëshirë lash vendin, malin dhe fëmijët. Qëllim pata shehadetin dhe të mirat e Allahut t'i ari. Shok të mi të rrugës, ndaluni, se vdekjen e shoh si më troket. Ndoshta tash përfundoj, apo ca ditë këtu kam me mbet. Me mua një ditë apo ca ditë që ndroni e mos shpejtoni, se duar tuaja nga trupi imi coptuar shpejt do t'i liron. Me majat e shigjetës që luftova, varrin tim maçelni. Një skaj të gjybes shkoqeni, e syt hapur mos mileni. Mos ma bëni varrin e ngusht në këtë tokë të gjërë. Shtëpi tokën në fund ne kemi, të gjithë do të na nxjerr. Deri në fund të zërit që heri ndalej e i ndërpritej, nxirreshin këto fjalë. Me nxjerrjen e dhimbjes së shpirtit dhe me lotë ofshama, mbetën fjalë të fundit për të gjithë ata që do t'i lexojnë si një vulkan që lë gjurmët e tij të pashdukshme. Këshillat, ligjëratat, fjalët që rrjedhin me flak zemre, arrin dhe zën vend në brendsinë e saj. Notojnë në thellësitë e shpirtit, nga se ai që i flet i jeton ato dhimbje përvalime. Shpesh kam lexuar vepra të ndryshme në temat shkencore islame, posaçërisht në temat që të ngjallin shpirtin. Por se kam gjetur në fjalët e tyre atë fuqi që të dridhë dhe të rënqeth, për shkak se janë shkruar nga të palodhurit dhe të pamundurit, që vetëm dorën dhe gojën kanë lëvizur, se brendin e kam patur larg asaj që ka shqiptuar gjuha. Flisnin me gojë atë që se kishin në zemra. Nëse dëshiron të ndikosh me fjalën dhe poezitë të tua, mos fol e as mos shkruaj, por pos ato raste e ngjarje që të kanë ndjekur. Nëse nuk e di se që nxehtësi ka flaka e zjarrt, mos u mundo t'u tregosh të tjerëve, se nuk do të ndikosh tek ata. Le të jetë fjala jote ajo që do të ngjallë ndjenjat e njerëzve, si uji që ngjall tokën pas thatësisë. E kur ne ja lëshojmë asaj ujin, ajo gjallërohet, shtohet dhe nga të gjitha llojet rrit bimë të ndryshme. Dobia e diturisë. Ignoranca është vdekje e ndërgjegjes dhe zhdukje e jetës. Unë të këshilloj të mos bësh nga ignorantët. Dituria është dritë për t'i dëshmuar dhe njohur të vërtetat, e cilat jep gjallëri në shpirt. Val, a është ai që qej vdekur kurse ne e ngjallëm dhe i dham dritë me të cilën ecën në mes të njerëzve? Si ai që ka mbetur në errësira dhe s'mund të shpëtoj nga ato? Lumturia dhe zgjerimi i kraharorit vjen me lypjen e diturisë. Ajo ekziston e nëse dëshiron ta gjesh, përpiqu dhe kërkoje.
se dituria të zhvillon trurin dhe të bën të kuptosh atë që ishte e panjohur për ty. Dituria të jep zgjuarësi të zbulosh të mbuluarën dhe të fshehurën. Kur një dhe zbulon të panjohurat, bëhesh aktiv dhe përpiqesh të shikosh gjithnjë më larg. Kurse ignoranca është mërzi e pikëllim, s'të ndryshon diçka në jetë. Jeta jote qëndron në vend dhe ngjan ujit që nuk rrjedh. E djeshmja si e sotmja, e sotmja si e nesërmja. Nëse dëshiron të jesh i lumtur në këtë botë, kërkoje diturinë dhe orvatu të mbledhësh njohuri mbi gjërat që të sjellin dobi. Atëherë do të largohen mendimet e kota që ta lodhin trurin. Dhe thuaj: O Zoti im, më shto diturinë. Lexo me emrin e Zotit tënd, i cili krijoi çdo gjë. Asnjëri të mos krenohet me pasurinë që ka, se edhe po pati sa kodra e Uhudit, ai mbetet ignorant dhe në dituri është zero. Jeta e tij mbetet e zbrazur dhe e paplotësuar. A është i njëjtë ai që e di se ajo që t'u shpall nga Zoti yt është e vërtetë, si ai që është i verbër? Sa e lartë dhe e shtrenjtë është dituria. Sa mirë freskohet gjoksi me freskinë e saj, dhe sa shpejt ja çel truri derën kur ajo i troket. A është i njëjtë ai që është i mbështetur në argument të qartë prej Zotit vet, si ai të cilit i janë hijeshuar veprat e tij të këqija e që ndjek epshet e vetë?